Stiliz! Wow! Stiliz, stiliz! Una mă zică stel. Stili mamut fel, ia. Se stili, i da fina fa tiri. O dhe atë runi në rezervë. Po, atë po, dhe atë rezervë. Mos e le rezervë ka pe shtinë në funksion. E dhe ato, po? Të mesë minë dheze, e këtë modhe një që të se vishë për të arrija dhujtë, dishka, hajtë që krejtë. Po, dhjetë ata që ndrojnë shumë parti për shemë o si ti? Jo, unë asë, unë nuk jam absolutisht, unë jam apolitik. E di, e shojmë në tardë me se sa e apolitik, nuk ka një që është apolitik. Jo, një vote qesë, në përreshtë. Jo, një vote qesë, që jo? Pikaj, dhja ti me mujtë i qëtë një qëtë. Zbesoj, ja, zbesoj, ja. E, a i bëthë një thërë ti bi, një thërë. Ti ishe rëndës, ngoj që ka bëtë thëmirë, nëse si bjenë pare ditë hanën, ka marrë me të thi plakat me sakitës. Po, vëqë, a të fugën, Mikelion Patit fugën? Aja që ka ma nevajshme dhe mëzdëshme ja okri. Sigurisht. Edhe me ndaj që gjamat nevajshme dhe mëzdëshme, edhe asë një gjant jetë ma krenor nuk jam përveç luftës shqimtare, ma krenor nuk jam sësa kja autosat që okri. Populli i Kosovës ju uron në emrin tim, në emër të grupit muzikor, në emër të zotit të shpisë, Synetin e djalit. Tire në telefon, po, ba që akup cëma që jeli telefonin. Po, e bojmë për një selfie se veç të s'ke bo, e bojmë? E bojmë, po e kisa noti ashimit për kjo. Po, për ti, për e kisa noti ashimit për kjo. Tula, me se ka qitë në shampuna? Shampuna në kisit? Shuk. Qo bo? Kanal ujat mu! A, unë alojt, normal, ja, normal e këto, ja, më normal e këto, unë normal e bili. Nuk është normal! Ja, normal e këto, oj! Nuk do të jetë Kosova kasht për kasht, tash për tash. A i myte. Ja, ma ike, mike. Pra, do të kemi një Kosovë më të grisur, më të ndritur. Qo të me dihmo,